Dy ditë para protestës së opozitës, seanca plenare ka qenë e tensionuar. Fjalimet e përfaqësuesve të Partisë Demokratike janë përqendruar tek mesazhet për tubimin e 18 shkurtit, duke akuzuar qeverinë për mosmbajtje të premtimeve për lidhje me krimin e për tentativa për manipulimin e zgjedhjeve. Është ditë e misionit të madh. Për këtë, për çdo shqiptar, sepse kryebanditi e ka mbushur parlamentin me përdhunues të ulët si ai aty. Këto deklarata të ish kryeministit janë shoqëruar me fyerje nga radhët e deputetëve socialistë. Kjo ka bërë që demokrati Flamur Noka të godas me kartonin e votimit socialistin Erjon Braça. Se kryebanditi. Se Noka, Zoti Noka, olo në vend se të nxjerrë jashta. Zoti Noka, olo në vend se të nxjerrë për jashta. Të lutem. Tani, Flamur. Zoti Noka, Flamur. Olo në vend dhe mos thyej. Seanca është ndërprerë, ka rinisur sërish e tensionuar pasi shumica ka kërkuar përjashtimin e deputetit Noka, ndërsa opozita përjashtimin e deputetit Braça. O, zonja drejtuese e seancës, ju lutem mos u bëni më qesharake sa është bërë ky parlament. Pa. Ju e pas keni parë Flamur Nokën në televizor. Prandaj po e përjashtoni. E pash edhe e pash live, e ke të dokumentuar, e ke të dokumentuar. Nuk e pat live. Atëre 5 minuta pushim. Ta shohim televizorin. 5 minuta pushim ndërpritet seanca. Por tensione e fyrje ka pasur edhe me sekretarit partisë Libra, Ben Blushi, dhe ministrit Blendi Klosi. Blushi ka akuzuar qeverinë se fshihet pas udhëzimit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për regjistrimin e partisë që ai drejton. Ti parazit që paguash 1 euro në muaj nga Virus Zhdako, s'ke turp. Parazit. Mlenin mbaroj. Këta janë hajdut të rilindjes. Gjysmën e këtyre kam sjell vetë aty. Edhe për fat keq do kërkoj ndjes sot. Si puna këtij? E kam gjetur duke punuar për Aleksandër Meksin, 96-ën. I mbrante letrat gosh, ky Aleksandër Meksin. E mora ngjitën nga dytë të Alebak, varsën e Vanjus Dagos. Këta janë njerëzit që do bëjnë zgjedhjen në Shqipëri. Këta janë njerëz që vodhën Shqipërinë për 4 vjet. E duan ndryshojnë kodin zgjedhor për të shmangur kandidatët. Nuk ka absurd të mendoj që ne nuk do të lëmë të të konkurrosh, apo ligji shqiptar do të pengoj të konkurrosh. Ne ku ta gjejmë që ti të konkurrosh, që të provosh që romanticizmi jot, poezia jote e shtetare, nuk do të ketë asnjë vlerë për elektoratin shqiptar. Sepse pikërisht edhe spekulimi